Kum pas një fatkeqësi me do Jugosllav atje, i kum therë 8 vetë. Se më sulmun, më rrehen shokun edhe mu e dashtën, edhe më pa në më afrun. E qela thikën automat edhe thanë, ti po na kërcënon, a thash, jo, s'po ju kërcënoj. Pastaj kur jam ardhur në këtu, nga Shqipëria kum dalë Hani Hotit quhet në Shqipëni, Knej është Tuzi, edhe pej Tuzit na kanë çu në Titograd atëherë, tash Podgorica, u më kanë majtë një muj e gjysë në burg, një burg mretit Nikolla, Malit Zi, Kral Nikollës, s'di a keni ngjuar. E, një muj e gjysë. Pej aty na kanë pru në Gjurakas që konë, jo në Pej, në burg Hetus, e pej burgut Hetus në Gjurakas që konë një stacion i emigrantave të Shqipnisë, ka qenë edhe neve që aty. Ai burg hala është gjallë. Unë e kum qenë edhe tash masanej në burg, në qatë Gjurakasit. Masi që më dënu 8 vjetë, më kanë pru në rigjykim. Pej Sarajeve, atëherë më kanë çu këtu, në Gjurakos, njëjtin burg që jam konë 74-shin, 5-shin që jam ardhë, pej Shqipnie. Ai burg kon, u konë shumë i poshtër. U konë i atina, po ja harroj emnin, që e vrajti ky Selmani, që e vrajti Miliqit, Krst Miliqit, burg i Krst Miliqit që ka maru. Po drumët i ka pas pej muri, murit pej guri. Një natë e më kanë çu aty. Është tmerr. Aq i ftoft, aq i damshëm, pastaj menjëherë me thonë, ato jashtë qitjen, nuk lonë me qitë që aty, edhe është i tmerrshëm. Hala është ai burg, nuk e kanë prish hala, nuk e di, e kanë pas uzurpu këta që s'kanë pas strehë, sa herë shkoja ne e këshyri, edhe nalna e këshyri, e di edhe dhomën ku më qenë. Mirë, po kur jam ardhë aty, m'u ka dukë që jam ardhë në shpi. Se jam ardhë nga burgu Hetus të Sarajevës. Sarajevë më kanë majtë 8 muj. Edhe më ka kthyer gjykata supreme në rigjykim. Jam ardhë prapë në Kosovë. E kur u ktheva nga Shqipëria, po ashtu çdo ditë më kanë thirrë. Herë në Skenderaj, herë në Mitrovicë, edhe më merr këtu shpirti, pa bo kurgjo. Kërkojshin më bo i tyne. Bashkëpuno me neve se po dojnë me na i prish fabrikat, qështu kanë bo komplot, ishte ajo grupi Adem Demaçit. Unë kisha ni pak, po në atona në Shqipni ma pak, u konë informimi për Kosovë. E, kanë dashë me na minu Trepçën, Fafosin, ajo industria kimike ka qenë, që atëherë tjera s'ka pas, kanë dashë me na minue këta separatistët, Bashkëpunojmë bashkë edhe nuk ki problem ça dush. Thash faleminderit unë as baba as babgjysh nuk i kum pas shërbëtor pushtetit. As sot s'po Edhe m'u dash me ik prap. Jam shku në Slloveni, mas një muje jam dal në Austri, nga Lublana në Austri, pa ditë ka është as kufini, as urë Në Austri? Pa, në Austri vetë i dyti, E shoku konë prej Tërstene, Shalës, i Tërstenës. E, ato e kthyn, unë e mbesa. Pe aty jam shku në Amerikën Latine, kum qenë për Shtetet e Bashkume, pa Australi, e të gjitha, ha? Edhe shkova për Brazil se Shkova se aty na çunë në shkollim, quhet tornitor, nuk e di ti a e kupton ato që është çfarë zanati. Metal gdhens, metal gdhens është një marrë drebong quhet, që i gdhen metalin edhe maron lloj lloj vegle, mundesh me maru edhe ty të arme, arme, ça dush. Ça zanati.